Ishëm me një darsëm, me një trevë nuk po e ceku, edhe prit që po darsmë. Po vjen dhondri. Dhondri, prit, dhondri, prit, prit, darsma filloj. Pa dhondrin. Nusja ishe bo në gati atje, dhondri kërkun. Nuk na erdhë për Gjermani, ish konë shku, kish marrë një tjetër edhe shku në deti e na prit këtu. Kjo ka qenë ma e rona për ne, edhe jo e mirë, edhe për dasmorë, edhe për ata. Që kjo a konë pak ma e rona për ne, përgjithësi me dasmorë na kalojmë shumë mirë. I falimnderojmë gjithë ata dasmorë që na ftojnë në darsma, sepse nuk o letë me ta besu një darsëm, se ai një herë bon darsëm. Dikush bon edhe dy, po është e para që ka hom. Kështu që i falimnderojmë gjithë ata që na adhurojnë, na përkrahin, na ftojnë, qështu kem darsma, jo shumë se s'po guxojmë pjatë të këtë. Këtë histori.